Ishte mirë dita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku një 30 vjeçare me aftësi ndryshe është personazhja e ftuar për ditën e sotme në këtë studio. Ajo do t'rregojë jo vetëm problematikën e saj, jetën e saj të vështirë, por ka ardhur në këtë studio për të surprizuar një njerëz që e do shumë. Me sa duket ndarjen e ka të vështirë, ndiqni materialin e përgatitur nga gazetarja Odeta Dume dhe rikthehemi me 30 vjeçaren drejt për së drejti në këtë studio. Jam një vajzë nga Tirana dhe jam me aftësi të kufizuara. Ju lutem, më ndihmoni se jam pas 3. Babajin e kam invalid dhe e mami vuan nga tensioni, ndërsa vllai është i papunë. Ku të mbytem? Ju lutem, vendosni dorën në zemër edhe për mua, se 2 herë kam tentuar të vetë vritem, se nuk e dua më të jetoj. Është mesazhi prekës i një 30 vjeçare me origjinë nga Mati, që ka mbritur në redaksin ton. Quhet Pranvera Dika dhe është e dënuar të jetojë me një karrocë me rrota dhe t'i mohojnë shumë gjëra për të shijuar në këtë jetë. Pranvera ka lindur me një sëmundje të pashërueshme, edhe pse familja e saj ka bërë gjithçka që të jetojë si gjithë të tjerët. Vitet rodhën dhe vajza e vogël u rit dhe sot e pranon fatin, atë çka Zoti i fali, të lëvizi kudo me karrocën e saj, që është dhe mjeti më i domosdoshëm. Edhe pse me aftësi të kufizuara, kjo vajzë mundohet i zgjidhë vetë problemet e saj, të kërkojë me ngulm çdo të drejtë ligjore që i takon. Jeton aktualisht vetëm me prindrit dhe vllajin e saj të vogël 20 vjeçar në Tiranë, në një banesë me qira dhe kushtet ekonomike nuk janë të mira. Ky vlla ka bërë gjithçka për motrën e tij. Ka privuar shumë gjëra nga jeta për t'ju përkushtuar Pranverës. Asnjëherë se ka lënë vetëm, kudo e ka marrë pas vetes, që Pranvera mos të ndjej vetmin dhe të mbyllet brenda 4 mureve. Siç shprehet dhe 30 vjeçaria, që vllai është i vetmi që e ka bërë jetën me ngjyra. Ndaj sot në studion ton, ajo do të ketë një mesazh për të shtrenjtin e saj, përpos problemeve të shumta që has çdo ditë në Tiranën tonë të madhe dhe të zhurmshme, ku pak apo as pak nuk dëgjohet zëri këtyre njerëzve me aftësi të kufizuara. Miqtë mi, kjo është personazhja me të cilën unë jam në studion e emisionit me zemër të hapur. Ajo ka ardhur për të surprizuar, ashtu siç thash, njeriun e saj më të rëndësishëm në jetë, që është vllai. Ai është vetëm 20 vjeç. Kërkon tashmë të rindërtoj jetën e tij. Mund të largohet jashtë kufijve të Shqipërisë për një jetë më të mirë. Dhe kjo e ka bërë që Pranvera të vijë ditën e sotme në këtë studio dhe t'i thotë që ka shumë nevojë për të është personi që i ka qëndruar më afër. Ne do t'i urojmë njëherë mirëseardhje në Pranverës për të mësuar sadopak për problematikën që shoqëron gjatë jetës shumë problematike që ajo ka pasur. Janë 6 motra dhe vllai është vllai vetëm apo mashkulli vetëm midis këtyre 6 motrave dhe Pranvera është shumë e lidhur me të. Ndonë se jeta e ka vënë përballë një dileme shumë të madhe për shkak të aftësisë ndryshe që ajo ka, i vetmi njeri me cilin mund të buzëqeshi është vllai. Kjo lidhje e ngushtë midis vllait dhe motrës, ditën e sotme në këtë studio do të shpjegohet nga vetë ajo, nga protagonistja që quhet Pranvera Dika. Përshëndetje, mirë se erdhe në këtë studio. Përshëndetje. Na surprizoi në fakti që ju keni ardhur e vetme ditën e sotme drejt një televizioni që me sa duket në kilometra është pak më larg se sa televizionet e tjera, apo jo? Mund të më thuash pak se jemi të gjithë kurioz dhe ruajtëm si surprizë për të mos pyetur përpara se të hynim në transmetim të drejt për drejt Pranverë. Si erdhe sot deri tek na? Së pari faleminderit që pranuat të marr pjesë në këtë emision. Është shumë emision i bukur, e kam ndjekur çdo ditë. Faleminderit. Falenderoj zonjën e nderuar avokatën dhe zonjën psikologe. Kam ardhur sot këtu për arsyet e mia që është jetë si kanë rrjedhur gjatë gjithë jetës. Si çdo person me aftësi të kufizuar kërkoj një ndihmë. Përpara se të dalim tek ndihma, mund të na thuash si mbritet sot e vetme deri këtu? Po, të them të vërtetën, jam zgjuar herët. Për momentin jetoj në Kamës, dhe vetëm me këta urbanët e linjës. Kush të ndihmon?
për ty për në urbanet e linjës? Të them të vërtetën, faturina i përgëzoj shumë, janë treguar shumë, nuk di çfarë të them, por ka edhe njerëz të mirë që e vënë dorë në zemër. Pra sot ke hasur në njerëz të mirë, se po vije me një mision drejt për së drejti në një studio televizive tek televizioni News 24. E gjen shpesh herë këtë solidarizim të faturinëve dhe drejtuesve të këtyre urbanëve? Tek linja Kamës qendër, po, sepse jam banore, si ta them. Banore jo, por jetoj aktualisht, se dokumentin e kam në njësi nëmër 9. Por shumë. Mendohesh shumë pranverë teksa kërkon të udhëtosh, ndoshta me këtë karrocën tënde, por duhet të konsumosh edhe urbanët? Po, normalisht që mendohem, sepse janë dhe njerëzit normale dhe kur vi fundi kanë probleme rrugës. Jo karroca që mirë, do flasim për problematikat jo vetëm të jetës tënde, por edhe këtë problematikë që më sa duket ti kërkon të kesh një jetë aktive, por kufizohesh gjithmonë sepse të duhet të hypësh në për urbane të ndryshme, por në linjën Kamës qendër je gjithmonë e mirëpritur. Unë të falenderoj Pranverë, sepse edhe Emisioni ardhë në këtë studio për të falenderuar njeriun tënd të Zemrës që aktualisht është vllai 20 vjeç, drita e syve tuaj, sepse është i vetmi midis juve motrave, për ta dëgjuar sepse ju e falenderuat, por edhe për të orientuar sa më saktë juridikisht dhe ligjërisht, është zonja Nexhi Beqiri, avokate, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje. Në krahun tuaj Katerina Mullalli, si gjithmonë psikologja jon, përshëndetje, mirë se erdha. Avokate, çfarë të bëri përshtypje në lidhje me këtë surprizë, sepse ne tentuam ta pyesnim përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë, si ka mundësi që ka ardhur e vetme deri ke televizioni ynë? Në të vërtetë, fati nuk i buzëqesh kujdo. Me disa është tepër bujar, me disa është pak, si thua, më i tërhequr. I ka qelluar Pranverës që ta ketë fatin jo të mirë. Por unë shikoj që është një vajzë që do që fatin e saj ta zbukuroj. Më bëri përshtypje shumë të madhe që ajo guxon, domethënë me rrugën nga Kamza deri në studion e News 24 e vetme. Do të thotë që në mendjen e vet ajo gjithnjë mendon si mundet ta bëjë jetën si të tjerët. Kjo është, si thua, 80% e arritjes së asaj. Do të thënë, i ka besuar mendjes së vet, shpirtit të vet, kurajës së vet, guximit, vullnetit të vet, për të bërë gjërat, edhe pse është ndryshe, t'i bëj gati një lloj si të tjerët. Unë e përgëzoj sinqerisht, më bëri përshtypje të jashtëzakonshme, edhe prezenca dhe paraqitja e saj tregon që është një vajzë që ka pretendime për veten e vet dhe për jetën e vet. Në fakt, paraqitja e saj më bëri përshtypje edhe mua, megjithatë duke qenë se kam kaq pranë, shikoj Katerina që emocionet vjen redukshëm tek Pranvera, se i shikoj vazhdimisht duart që i dridhen. Pikë së pari e përshëndes Pranverën dhe Faleminderit për këtë mesazh kaq të bukur që po jep dhe teleshikuesve të gjithë shqiptarëve anë mban. Ajo çka unë pash në fillim ishin emocionet kaq të forta dhe deri në këtë studio, edhe pse kam qenë shpesh, nuk kam parë dikë me emocione kaq të forta, gjithashtu edhe ne jemi emocionuar. Është një person, edhe pse unë dëgjova me vëmendje ka tentuar vetvrasjen 2 herë me sa dëgjova nga psikologja, është mjaft dinamike, është një gocë shumë e fortë, një personalitet shumë i fortë, ku ajo përmend se vllai i saj jep ngjyra jetës së saj, por është ajo që jep ngjyra jetës së saj vetë. Nuk është vetëm vllai i cili e ndihmon, edhe pse normal është një gest bujar, një gest shumë i mirë, por është vetë Pranvera që ngjyrat kryesore ja jep vetë jetës vetë. Megjithatë nuk e ka mirëpritur Pranvera largimin e vllait jashtë kufive të Shqipërisë. Për ndërtimin e jetës së tij është shumë e lidhur. Patjetër, Pranvera ka një atashim shumë fort me vllain për shkak se ai e ka mbështetur dhe me sa ka thënë dhe Pranvera, ai nuk e ka lënë kur të ndjehet veç pas nga të tjerët, e ka marrë kudo me vete, në lokale, në restorante, mbase e ka shoqëruar gjithmonë dhe është shumë e vështirë një person i cili është gjithmonë pranë teje, aq më tepër në momente të vështira, siç ndodhet Pranvera, është shumë e vështirë, atashimi është shumë i fortë për të ndarë, sepse edhe unë jam e sigurt sepse vllai do vazhdoj të kujdeset në një farë mënyre, do gjej mundësinë për t'i qëndruar pranë, mbase në gjendjen ekonomike mund të jetë akoma dhe më mirë, mund të ndihmoj më tepër,
Por Pranvera gjithsesi nuk është vetëm kjo lidhja mbështetjes materiale, është shpirtërore. Përpara se Pranvera të bëjë dhe atë apelin drejtuar vllait, besoj se do dëgjoj komentin e ju të dyjave, por avokatja do ta orientoj sa më saktë juridikisht, ligjërisht, sepse Pranvera ka edhe problematika të tjera, nuk ka ardhur vetëm për atë mesazhin e madh për t'i bërë vllai, por edhe komenti yt do ta orientoj sa më saktë për t'ia drejtuar ashtu siç duhet mesazhin vllait të saj. Pranver, për gjithë ata që po të ndjekin ditën e sotme, mund të na thuash kush është Pranvera Dika, një 30 vjeçari që ka jetuar në Madh dhe prej sa kohësh jeni zhvendosur në Kamës në Tiranë? Po, Pranvera Dika ka lindur në vitin 1987. Në rrethin e Matit, kam jetuar për 28 vjet, tash 2 vite ka që kemi ra këtu. Kemi rënë për arsye sepse isha e pamundur për të jetuar në fshat. Mënyra ku isha jetesa ishte jo e mjaftueshme, jo e kënaqshme. Pa rrugë, pa ujë, pa drita, pa shkollim, pas një gjë për jetën. E sidomos për personat që janë si mua. Si ka kaluar fëmijëria jote në këtë fshat? Çfarë kujtimesh më bart Pranvera vet? Po, moshën e fëmijërisë, si çdo fëmijë normal, po flasim në anën e lodrave kështu, por ama kur në moshën 15 vjeçe, edhe vllajin ndjes pas e kam pasur 13 vjeç kur kemi nisur klasën e parë. I cili na ka mbështetur ish mësuesi i klasës parë, Mustafa Salia, të cilin e përshëndes shumë. Ai na dha mundësinë për të hapur një dritare për trurin, për mendjen. Edhe mbaroi klasa e 4-të, kaluam në 8 vjeçaren, nuk ishim mundësi për arsimin, pra për të ardhur një mësues apo një, sepse nuk ishte paga e mjaftueshme. Edhe ne përfundimisht i shkruajtëm Gens Pollës, i cili ka qenë për arsimin. Po ish. Po. Edhe zonjës Josefina Topallit, kërkuam për të ardhur një mësues tek shtëpia, në kushtet shtëpisë. Edhe përfundimisht vendosën, erdhën, u gëzuam shumë, ishin po të lagjës, të me thënë që shkonin tek shkolla në fshat. Nuk dua t'i përmend, a kupton se varet se si e marrin, por deri diku, do me thënë shkuam mirë. Pastaj patëm ca probleme, edhe ne... Pra, kërkesat që ju bët në autoritetet më të larta të fondit, si tek zoti Pollo dhe tek zonja Topalli, me sa duket në veshin e tyre mbriti kërkesa juaj dhe ju plotësuar çdo dëshirë. Mi jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë, jemi duke bashkëbiseduar me Pranverën Dikan, e cila është 30 vjeçe, ka jetuar deri përpara 2 vitesh në një fshat të thellë të Matit. Ajo ka vetëm 7 klasë shkollë, po fliste pikërisht për këtë periudhë ku ka kërkuar ndihmën e autoriteteve të shtetit asaj kohe dhe i është dhënë kjo ndihmë drejt për drejt nga vetë zoti Pollo dhe nga zonja Josefina Topalli në ndihmë të arsimimit jo vetëm të Pranverës, por njëkohësisht edhe të vllait të saj i cili nuk jeton më. Në moshën 15 vjeçare Pranvera së bashku me vllain i cili nuk jeton më, nisën klasën e parë dhe këtu ndërpre pikërisht rrëfimi i Pranverës për t'u rikthyer pikërisht këtij momentit. Pranvera në klasë të parë në moshën 15 vjeçare, apo jo? Po. Ndërkohë, vllai ishte vetëm 13 vjeç, ndjeri i cili nuk jeton më, ai ka ndruar jetë në moshën 20 vjeçare. Kjo me sa duket ka tronditur thellë edhe në gjendjen tënde emocionale, psikologjike, sepse letra drejtuar stafit emisionit në Zemër të Hapur shumë kohë përpara u lexua tek audienca në fillim të kronikës së përgatitur nga gazetare Odeta Dume. Gjithsesi, ne do t'i rikthehemi këtyre fakteve të rënda që për herë të parë familjarët e tu po mësojnë se çfarë ka ndodhur me jetën tënde apo jo me këto veprime që ke dashur të ndërmarrësh vetes tënde. Gjithsesi, ju keni vetëm 7 klasë shkollë apo jo? Pse u ndërpre më pas shkolla juaj? Shkolla në 2009, kur vdiq vllai, unë të them të vërtetën për 2 vjet nuk doja vetë. Për 2 vjet u spostova. Duke pas parasysh opinionin njerëzor, jam pak sa e mbyllur për këta,
Dhe duke pas këtë mendim, se çfarë do thot njëri apo tjetri, përse Vera e nisi këtë rrugë duke ditur humbjen e vllait, edhe unë për 2 vjet mendova që do rri. Pastaj mbrapa nuk kam pasur variant. S'kam pasur variant sepse nuk paguhet arsimja ose personi që vjen për të më mësuar. Nuk paguhet, pra nuk e ka rrogën e plot. Ne kemi qenë për 6 nxënës, nga 2 shumëzuar për 3. Pra 6 nxënës ishim në një, si ta them, në një klasë. Po. Pavarësisht se ne ishim 2. Për këtë e ka pasur vështirësinë personi që na ka mësuar. Kështu që në vazhdim... Pra nuk arri në të mësuesja të merrte një rrogë të kënaqshme, çfarë ndërpreu më pas mos i ndëmnin me ju, apo jo? Dhe ju ishit vetëm 6 nxënës në atë kohë, apo jo? Domethënë, ishim ne 2, unë dhe ndjes pas vllai. Tani, për këta 2 kemi qenë 6. Pra 6 me 2. Ke parasysh. Ne 2 qushim 6 nxënës. A ju të 2 qushit si baraz me 6 nxënës, e shumëzonin me 3. Domethënë, ne u qushim për vështirësitë që kishim, pavarësisht se ne nuk kishim probleme në mendje. Kemi qenë edhe të rritur në moshë, por ama dhe nga mendja nuk është se kemi pasur problem. Megjithatë, ti ke një lloj diagnoze që quhet miopati muskulare. Ishte dhe vllai yt me këtë diagnozë. Po, e përjetove shumë keq 2 vitet e para, dhe më pas e rimore veten, apo jo? Dëgjoj, humbja e vllajt asnjëherë nuk rikuperohet, është e vërtetë. Nuk rikuperohet. Edhe nëna ka pasur keq, por të them të vërtetën, më keq se mua jo. Sepse çdo gjë ishte, si ta them, ishin në pranitë të 2-ve. Për të ngrënë, për të pirë, për të mësuar. Pra çdo herë që i kryj këto veprime, mua nuk më hiqet nga mendja. Pra, dhimbshuria që ka nëna për fëmin është tjetër, por unë kam qenë shumë e lidhur, vetëm nga pozicioni që ka pasur. Megjithatë, kjo është një smundje e trashëguar. Në familjen tënde ka ndodhur her pas here fatkeqësi, sepse ju keni humbur dhe 3 vëllezër të tjerë, më the pak më përpara, apo jo? Po. Gjithsesi, ju jeni tashmë 6 motra, keni këtë vëlla, ai është shtylla e shtëpisë. Ajo për cilën më vjen keq është që sapo më komunikove që motrat e tua me të njëjtën diagnozë kanë sjellë në jetë trashëgimtarët e tyre, apo jo? Po, është e vërtet. Nipi, domethënë, vuan, jo që ka këtë diagnozë, por deri diku. Deri diku. Po, është distrofi, ndërsa kjo është miopati pak e rëndë. Pra ata që e din dhe i kuptojnë termat. Po. Gjithsesi do doja të dija, përveç mësimit, lëndëve që ti doje kaq shumë, derisa shkruan letra dhe më pas të plotësohen dëshirat e tua, ti je një vajzë luftarake në vetvete. Do doja të dija në lidhje me komunitetin e zonës nga ti vjen. Si silleshin ata me ty, bashkëmoshatarët, më flit pak për zonën, a paraqykoheshit ju dhe vllai derisa ai ishte në jetë? Në fshat ku kam qenë, nuk është se ka qenë vendi, si ta themi, me banor ose me lëvizja, po ku ta di unë thjesht kanë qenë vetëm komshi shumë pak. Po. Por paragjykime nuk është se kam, as nuk më interesojnë fare. Unë kam vetëm këtë mendim që kërkoj një të drejtë, edhe në qoftë se 2 veta do më thonë, Pranvera, këtu e ke gabim, unë i ri mendimit. Por jo që... Pranvera, a je një person që lidh shpejt shoqëri me njerëzit? Je shoqërueshme? Shoqërueshme... Jam edhe nuk është se afrohem, si ta them, ose të jap një arsye. Sepse nga vetë pozicioni nuk dua që të lëndoj njëri, apo të marrë njëri, dhe më thënë si nuk di si ta shpjegoj. Pra në qoftë se kam një person normal, edhe unë i flas ose komunikoj me të, nuk është se e tërheq. Për arsye se e vras, mendoj unë tani, e vras në shpirt, ta kupton mënyra e paraqitjes që kam. Por, ndërsa për persona që kanë të njëjtën pozicion, normalisht pse jo.
Madje këtu në Tiranë kam shumë. Pra, je selektive në shoqërinë tënde, kërkon të jenë... Vetëm nga pozicioni që kam. Vetëm nga pozicioni. Të tjerët nuk... Pra, personat që të afrohen për të pasur një shoqëri me ty dhe nuk i përkasin target grupit tënd, janë të rrallata. Janë shumë të rrallata. Ke të tillë? Ose dëshiroje të kishe të tillë? Të them të vërtetën për momentin shumë pak, por nuk ka njëri që nuk kërkon njerëz. Çdo njeri, s'ka njeri pa shoqëri, por prapë nuk... Ti ke shoqëri të përbashkët me vllajën tënd? Jo. Jo. Jo, sepse mosha bën veten, nuk kam se si Si e morët pikërisht iniciativën 2 vjet më parë, të linit fshatin dhe të vinit drejt Tiranës? Sa e njihit ju metropolin Tiranën? A i dinit vështirësinë që do gjenit këtu? Të them të vërtetën, vështirësitë, jo që nuk i kam ditur shumë mirë, por shpresat i kam pasur nga, nuk e di kryeministra çfarë është, Bardyla Kospirje. Më vjen keq që e përmend edhe ndoshta nuk është mirë, por duke ditur shpresat asaj më kanë sjell tash këtu. Më ka dhënë shumë një shpresë. Pra, kam kontaktuar me të, e kam marrë në telefon edhe më ka thonë, Pranvera, në qoftë se ti do bësh pasaportizimin në qytet, brenda Tiranës, pra bashkia ka të drejtë ty të të ofrojë një hyrje. Ose një diçka, pra nuk do ngelesh si ta them në rrugë. Në këtë gjendje që jam sot ja, se kam pritur. Ndaj vendosa që të aplikoj për një kredi të zbutur, edhe domethënë kjo ka nisur para 2 vitesh, kredia. Pastaj doli një e drejt tjetër apo ligj, si mund ta themi, përsëri e kërkua në muajin mars të këtij viti, edhe unë e kam plotësuar javën e fundit të qershorit. Me datë 7 qershor kam lëshuar formularin të plotësuar, duke i pas parasysh që i kam pyetur të gjithë sportelin e bashkisë, ju kam thënë, kam ndonjë dokument të mangët, apo ndonjë diçka? Më kanë thënë jo, të gjitha i ke sjell, edhe në bazë të këtij formulari ti e përfiton. Pra, ti po pret, po. Mi kanë dhënë, si ta them. Por 80% jam e sigurt që jo. Nuk bëhet. Pra, shpresat nga Bashkia e Tiranës ti ke marrë për të përfituar këtë kredi të zbutur dhe me kredin ti do blesh një banesë, apo jo, në Tiranë. Kjo është kryesorja për ty. Kjo është kryesorja, por edhe nuk jam e kënaqur. Edhe pse të kanë dhënë shpresë ti përsëri je mosbesuese. Edhe nuk jam e kënaqur. Pse lind ky mosbesim tek ty? Ku shpresat i kanë dhënë dhe gjitha dokumentat i ke pasur në rregull. Dëgjoj, duhet të jesh shkatësia apo sot të them të vërtetën ka hyrë një interes. Vera po të ketë një kontribut për t'ia dhënë dikujt që të dalë ai dokument. Unë nuk e arri dot. Kanë kërkuar diçka në favor? Jo, nuk kanë kërkuar. Nuk kanë kërkuar, po ti e ke nënkuptuar diçka të tillë? Normalisht, patjetër që po. Nuk është nevoja që të marrim më përgoj njërin apo tjetrin, a kupton? Por kjo gjë kuptohet vetë, nuk është nevoja. Po si e ke kuptuar? Ta kuptojmë edhe ne të tjerët, se ndoshta mos je paragjykuese? E ke paragjykuar këtë kredinë e butë që pritet nuk jam paragjykuese, por jam për atë çfarë më shikoj dhe dëgjoj. Pra, shikoj më përpara, pastaj ato që dëgjoj. Çfarë ke parë? Çfarë ka parë Pranvera? Çfarë kam parë? Të them të vërtetën tani, se çfarë kam parë, është vështirë të flasish, është vështirë të... Por është ta thot kush të doj këtë çështje, se mua nuk ma mbush mendi që nuk ka, si ta them, korrupsion. Nuk ka. Nuk e besim. Kjo ekziston. Kjo ekziston, se kjo shkon. A kupton, mua nuk më ngro. Mua më duket sikur por e paragjykon procesin e marrjes së kredisë, teksa të kanë dhënë shpresat dhe ti i plotson të gjitha kriteret, megjithatë ti je skeptike. Kam parë dhe kam dëgjuar thua, por nuk kërkon të ndash me ne, apo jo? Jo, nuk mundem, sepse janë disa gjëra që ne nuk mund t'i publikojmë. Nuk mund t'i publikojmë, por janë gjëra që unë vetë personalisht nuk më kanë vështirë. Në mënyrë private, në qoftë se autoritetet reagojnë mbas kësaj deklaratës tënde dhe në mënyrë private do të kërkojnë t'i japësh këto prova dhe fakte, je gatshme t'i japësh? Ja u paraqitesh autoriteteve? Çështjen e korrupsionit ku ti mendon se nuk do ta përfitosh kredinë e butë?
që nuk e përfitoj. Po, që nuk do ta përfitosh. Kam parë dhe kam dëgjuar, thua ti. Në qoftë se në mënyrë private do të kërkojnë autoritetet pikërisht këtë pjesë që ke parë dhe ke dëgjuar, je gatshme ti vësh në dispozicion ato që ke parë dhe dëgjuar? Meqense në studio nuk kërkon ta ndash. Të kuptoj. Gatshmëria vendoset këtu që duke ditur se unë vi domethënë për të kërkuar një ndihmë tek ti. Edhe ti më mbështet, më thua këtu. Mrapa të më thuash që këto gjëra nuk i kanë rregull, atëherë ku ekziston vetëm për lëvizur gishtat. Pra, fillimisht është thënë që dokumentacioni është i plotë dhe përfeton, po? Ta zëm, nuk po marrim tjetër, ta zëm, më mbështete për të ardhur sot këtu, por ama të më thuash mrapa që unë nuk të pres dot, mua më vjen keq. Ndoshta kemi arsye problematike për shëndetin, por jo që të kemi një diçka në bazë të interesit. Pra, shpjegimi që të është dhënë, më kalon në pritje. Po, pikërisht që edhe mund mos e përfitosh. Mirë, Pranver, do dalim pak sa ka ndryshuar jeta e Pranverës nga Ahmeti në Tiranë. Nga fshati drejt si nata me ditën. Për mirë apo për keq? Të them të vërtetën, me parë horizontin apo lëvizjet që kam pasur këtu, jam shumë e kënaqur. Je shumë e kënaqur, e ke jetën më aktive. Shumë. Ndërsa aty kam qenë si në burg, po ta them. Si në burg, vetëm se ka qenë burg pa dhunë. Ndërsa ana tjetër ndoshta janë pak më të... Me humbjen e vllait përpara shumë kohësh ti u lidhe me vllain e vogël, apo jo? Si ishte ky moment që u lidhe me vllain e vogël? Momenti ka qenë që pasi u martuan motrat, normalisht që vetëm ky ishte në shtëpi, edhe e shikonte që jam, si ta them, si e vetmuar, apo si kërkon, edhe pse ajo është djalë, mashkull, edhe normalisht që jo të gjitha e kërkojnë ndihmën tek ai, por deri diku, domethënë, sepse edhe unë nuk mund t'ja lejoj vetës një gjë tjetër. Por jam shumë e kënaqur për sjelljen, për mbështetjen, i kërkoj shumë ndjes për pengesën e jetesës që i kam bërë, për jetën e tij. Si mendon se i bëhesh barë apo pengesë në jetën e tij? Mendimi është fare i thjeshtë. Është fare i thjeshtë, sepse ai kërkon si çdo moshatar i tij të ikë në kurbet, të nisi jetën e tij, të kaloj në familjen e tij, por akoma nuk është tek shkronja A, si ta themi. Sepse gjithmonë koka i vjen brapa. Është, për atë është një ditë është e humbur, jo një jetë njeriu. Pranvera, ti thua, jeta më bëhet me ngjyra, teksa kam këtë marrëdhënie të mrekullueshme me vllain. Ai çdo moment më mban mbas vetes së tij dhe në fakt ne kemi treguar foto ku ju udhtoni shpeshherë bashkë. Më flisni pak për këto udhtime, për të qëndruarit bashkë, për të ndarë ato mjedise që ndani bashkë, ndoshta edhe shoqërinë. Më flit pak si janë ato momente me to. Të them të vërtetën, vetëm në momentin kur është i gatshëm ose më pyet, je në gjendje për të bërë një rrugë. Edhe them, jo, po nuk ka gjë se do dalim, po dili herë, them se ndoshta se e shikoj që e marrë shpesh në telefon. Edhe më njanohet, e distancohet. I them, shikoj e telefoni se po të bie, nuk ka problem, atë pun ka telefoni. Edhe nuk është se e kuptoj dhe vetë që nuk duhet ta lodh. Nuk ka njëri që nuk ka dëshirë të dali, por prapë se prapë i them, jo Vini, se nuk jam në gjendje për të dalë, ose nuk, do më thënë, anashkalon. Që justifikime dhe anashkalon vetëm e vetëm që ai të dalë me shoqërinë. Sa i lidhur je ti me të, për sa i përket, ai tregon ai të gjitha sekretet ty? Ose ti në të kundërt ja tregon të gjitha sekretet dhe ato në skutat më tepër ndoshta? Çike? Si flisni, sa shok jeni me njëri tjetër? Tek ai nuk e di, edhe nuk i kërkoj të gjitha, sepse po nuk besoj që kam mbajtur ndonjë të fshehtë. Nuk besoj. Madje dikur ka dashur një vajzë, edhe kam hyrë për ta, por prapë se prapë shqyqyr Zotit nuk u bë. Vetëm për hir të atij, se nuk do të ta kisha nisur këta. Domethënë se shumë i ri. Edhe që ta fusësh, si ta them, në një këpucë për një herë
20 vjeç është shumë i vogël. Jo, ajo është shumë i vogël, po edhe pa një shoqe nuk mund të mbetet, si thua. Shoqja është tjetër. Të kesh shoqe, të kesh një të dashur, do të thotë që do të jote do të martohet. Ndërsa person për ta thellë në shtëpi është tjetër. Pse kërkon të ta sillte në shtëpi apo jo? Megjithatë ai tentoi një herë të emigronte në Greqi dhe ka qëndruar një muaj në mos gaboj? Një muaj ka qëndruar. Si që largimi, ma përshkruaj pak të largimi. Kam qenë në gjumë. Vetëm kështu mund të ndaje nga ty? Vetëm e kam ditur, më tha të lutem mos u mërzit, tha se unë tha nuk do ri shumë, pse e kam dokumenti tha për 3 muaj, unë tha nuk do ri shumë, të premtoj. Edhe kështu bëri. Vetëm kur mi ka rënë telefonit, i ra derës kur ka ardhur në orën 3 natës, më sa bëj. Thira, u zgjua mami, tha çfarë ke, thash unë të lutem hape derën, thash se është Ervini. Jo, tha të lutem, tha mami, tha ti po shikon ndonjë ëndër. Bobo, thash ç'a ti them. Po shiko, edhe i ra përsëri derës, pastaj e dëgjoj. Edhe kështu, domethënë. Si ishte ai muaj pa Ervinin? Në për kafe ne nuk ose shkoja. Si që keni parë dhe vetë, kafja nuk është ndonjë, ku ta di si ta them, por të heq mërzin, të heq stresin, lodhjen. Pra gjithçka që ke gjatë gjithë kohës në shtëpi, po të pozicionosh qoftë një kafe fare thjesht, aty humbet gjithçka. Edhe dukesh sikur asnjë gjë nuk të ka ndodhur çfarë ke kaluar. Pra konsumimin e kafes me Ervinin e ke relaks, apo jo? Shumë. Dhe sidomos jashtë banesës tuaj. Shumë. Dhe atë një muaj kafja mungonte. Ervinit mungonte? Ka munguar jashtë masë. Shumë pak. Madje edhe personat më aftësi kufizuar më telefononin. Do dalish sot, më vjen keq, nuk mundem. Edhe nuk se kam përnë. Shoqëria jote ka vetëm persona me aftësi të kufizuar? Po, më shumë. Ndërsa, po. Bëni aktivitete bashkë, dini bashkë? Për aktivitete, jo shumë, nuk është se janë të apasionuar, se dikush është familjar, dikush nuk i arrin dot. Kush janë bisedat që ti konsumon me Ervinin? Ervini të tregon për vajzat, për shoqërinë e tij? Jo, për pasionet që ka? Nuk e pyes për këta. Ti vetë, çfarë bisedash konsumon? Sa i hapesh Ervinit? Shkon një hapje 100% me Ervinin? Unë vetëm dëshira, pasionet e tua me të? Unë i them këtë që të spostohet pak nga shoqëria. Pak, për t'ju kushtuar vetes tani. A ka një shoqëri të mirë Ervini aktualisht? Fakti që ti ja kërkon për të tërhequr, është ajo shoqëri që meriton Ervini? Shoqëria dikush është në punë, dikush jo. Por ai që nuk është në punë tani, mua më vjen keq, por edhe ai duhet angazhohet që të bëhet dikush për të ardhmen. Edhe ky nuk se duhet i kushtoj shumë vëmendje. Pra duhet të rrimë më tepër me personat të cilët janë të angazhuar në punë. Apo jo, Ervini aktualisht nuk punon, ë? Jo. Më parë ka punuar, është për t'ikur për gjetur, që kur keni ardhur nuk ka gjetur do të punë. Nuk ka gjetur, këtu në Shqipëri jo, nuk është se ka ndonjë shkollë, si ta them, sepse e kam penguar shumë. I kam penguar edhe i kërkoj shumë ndjes. Sa klasë ka kryer Ervini? Ka kryer shkollën e klasën e 9 edhe 1 vit të mesmen. Pastaj 2 vitet e fundit... Të shpërkushtuar të? Nuk ka mundësi të vazhdoj, ndoshta aktualisht që është edhe i pa punë? Ka, se duhet jesh, si ta them, shkolla varion zinxhir. Një moment të spostohesh, nuk e ke mendjen as për shkollë. A kupton, duhet jesh gjithmonë i bazuar tek shkolla. Pra, Ervini vitin e 2 dhe vitin e 3 gjimnastit e kalon për ty? Po. Të shpërkushtuar totalisht? Shumë, sepse u martua motra vogël, edhe nuk isha mbështetje të kaq. Prindrit i kam, por si që kam thënë, nuk i kam shumë... Të aftë për të kujdesur për ty. Aktualisht i jeton me mamën, babin dhe Ervinin, apo jo? Po. Mirë, unë në transmetim të drejtë për drejtë, në përmjet lidhjes telefonike, ne kemi dashur që Ervinin ta kishim në këtë studio. Ai ka dëgjuar rrëfimin tënd Pranver, e shikoj që u preke. E mirëpresim edhe Ervinin me anë të kësaj telefonate. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ervin, faleminderit që u bashkove studios emisionit në Zemër të Hapur. Në fakt kemi dashur shpeshherë. Faleminderit të të kishim në fokusin e kamerës tonë, kemi kërkuar të bëjmë disa xhirime në banesën tënde. Nuk na është afruar kjo mundësi,
kemi kërkuar ditën e sotme të kishim prezent në këtë studio, prap nuk na u dha kjo mundësi, prandaj unë jam e kënaqur që të kam në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Ti ke dëgjuar rrëfimin e Pranverës, apo jo? I ke dëgjuar shpeshherë fjalët që ajo tha për ty? Po i kam dëgjuar, si më thanë të 3 vitet e fundit, nuk ose kanë vetëm të ndalë në Greqi e kështu, nuk ose nuk kanë larguar shumë, nuk të për arsyeve të familjare që nuk i kanë mirë dhe më thonë. Ervin, në fakt Pranvera deklaroi që vitin e 2 dhe vitin e 3 të gjimnazit të shkollës të mesme ti nuk e ke kryer për shkak se duhet kujdesesh për Pranverën, apo jo? Po, nuk kisha çfarë bëja. Ishte Ervin një vendim i marrë nga ana jote? Po. Si e more dhe me kë ndave këtë iniciativë për të mos vazhduar shkollën? Po, si e mora si vendim që unë e kuptoshe që nuk ishte familje dhe më thonë nuk mund të ashtë për para, po nuk e kuptoshe dhe motën e kam të mos që si që shasë dhe dhe ti. Dhe nuk ishim mundësive, po çdo gjë është me në mundësive, dhe më thonë në shkollën e ka të vetën dhe të familje. Ervin, ju keni 2 vite që keni ardhur në Tiranë dhe me sa duket nuk e stabilizuar me punë, nuk e arritur të gjesh një vend pune. Sa ke kërkuar një vend pune, Ervin, dhe nuk të shofruar? Unë nuk është se kam shkollë dhe më thanë që të filloj puna këtë tamam, si më thanë kam makinë, punë mija është që kam shumë dëshirë që të punë e kështu shofer. Kam dalë jashtë me 20 ditë, një muaj maksimum vëm që një në Greqi. Motra jote deklaroi Ervin që ti ke dëshirë për të larguar, si që ke provuar shtetin grek, për të punuar disa kohë atje, kërkon të largohesh jashtë kufive të Shqipërisë për gjetur ndoshta një punë, e cila edhe të përshtatet, apo jo? Po. Por gjithmonë koka të mbetet të mbas tek Pranvera. Po çfarë edhe pa punë në krijet, edhe si më thënë janë 2 pozicionet vështira këta. Ervin, mendon se do vi një ditë që duhet të krijosh familjen tënde, të shikosh jetën tënde. Unë e di që je shumë i ri, vetëm 20 vjeç. Megjithatë, edhe largimi jashtë kufimeve të Shqipërisë nuk është një zgjidhje për ty, apo jo? Diskutohet që nuk është një zgjidhje, po si edhe këto është shumë pamposi e madhe. Pranvera deklaroi që ju jeni shumë të lidhur me njëri tjetrin, madje ti hapesh shumë më shumë se sa Pranvera me ty, apo jo? I tregon të gjitha sekretet Pranverës, ndërkohë do doja të pyesja ty në lidhje me Pranverën. Sa e hapur është ajo me ty? Në sa kuptoj, është e hapur, po jo sa jam i hapur me ata. Pse ka këtë karakter të mbyllur Pranvera? Si mendon ti? Nga qështë se di. Sepse përvoja jote, duke ju hapur motrës, do të thotë që edhe Pranvera do të shikoj si njeri të sigurt, dhe ajo të shikon si njeri të sigurt. Ka dhe një lidhje shpirtërore me ty. E shikon që është bërë pengesë në jetën tënde. A e ndjen ti që ajo është një pengesë për ty? Jo, absolutisht jo. Zotin e ka dhe naturat apo dhe marë. Çfarë motrë është Pranvera? Le t'ja themi pak, ditën e sotme. Në shumë krenar për motrën time, është shumë një mirë. Nuk do gjithë shka për ata. A i di ti dëshirat dhe pasionet e Pranverës që mund t'i ndajmë drejt për së drejti në këtë studio? Dëshirat e më ndvahe, ose nuk ka njëri pa dëshirat, dhe më thamë po. Që ka, gjithë kush ka dëshirat. Mund të më tregoni në qoftë se keni pasur një aventurë të dy bashkë, kush është ajo më e çmendura që mund t'ja rikthejmë sa do pak buzëqeshjen Pranverës, se shikoj që kam prekur fjalët e tua në këtë studio. Ajo, dhe më thonë dëshira që kam e madhe, është dëshira që më kam fut dhe letra, që të marrë një kredi për një shtëpi. Dhe besoj që është ajo, që dhe më thonë Pra të përfitoj kredin e but, diçka tjetër në lidhje me dëshirat, me pasionet, me aventurat, me aktivitete, çfarë do dëshiron të Pranvera të kishte, Ervin?
Pra atës nuk është sa e kupton, nuk është sa ka bëna aktivitet në herë, dhe në thonë kështu vetëm sa ka dalë me mua. Kur dilni shpesh shëtitje me makinë të dy bashkë, mund të më thoni ku shkoni? Po jam në fshat, aty ku kam gjendur, jam të e rrët. Në për Shqipëri. Pra, bisedat më të mdhaja të Pranverës edhe tuajat, ju i shpjegoni ato ëndrat rinore të një djali 20 vjeçar, ndërsa Pranvera ndoshta ndan me ty hallet problemet, marrjen e kredis për të blerë një shtëpi, apo jo? Ti e di përse do këtë shtëpi Pranvera, jo vetëm për të jetuar ashtu si gjithë njerëzit, së bashku me nënën, me ty edhe me babain, por ajo ka dhe një dëshirë tjetër për këtë banesë. Di ti dëshirën e Pranverës për banesën? Për banesën nuk di që dënë që ta marrim, po jo që se di që dëshirë nuk e di. Ajo ka aplikuar për një kredi, sepse është e pastrej, i takon kjo kredi e butë. Megjithatë, e mësojmë bashkë se përse e do Pranvera pikërisht këtë banesë. Folëm që banesën ti e do për shkak të kushteve që ti e, apo jo? Po. Të gjitha kriteret e plotëson, por ke një dëshirë tjetër. Mund t'ja themi Ervinit, kush është kjo dëshira e kësaj banese, pse do t'i banesën, atë që më the mua pak më përpara. E t'ja themi dhe Ervinit, se Ervini nuk e dinte. Të kuptoj. Banesa, në qoftë se do jetë e shkruar për ta marrë, ajo do kaloj në emrin e Ervinit, edhe dua ta trashëgoj brez pas brezi, edhe ta gëzoj me mira vjetë. Ervin, e dëgjove? Vetëm në emrin e Ervinit. E di e këtë gjë? Paka shumë po. Paka shumë e kishe kuptuar, a? Po. Çfarë do t'i thojë kësaj motre ditën e sotme nga Televizioni News 24, nga kjo lidhje që po të bëjmë në këtë studio? Që jam vëllait, më thonë vëllait për një motor, ose në të shumë për një kokë, jam shumë kënaqur për ata. Jem e E pasur. dua pa fund. E do pa fund. Pranver, çfarë t'i thojë Vinës? Apo do ta mbledhim emocionet edhe e rifusim në fund fare për të orientuar sa më saktë edhe dy specialistët tona? Mirë, për mblidhemi pak. Ervin, se çfarë ka për të thënë Pranvera, ne do rilidhemi në fund të emisionit, të mbledhi pak veten nga emocionet, sepse ndoshta kjo lidhje drejt për drejt telefonike i ka shkaktuar shumë emocione Pranverës tonë. Faleminderit edhe një herë Ervin, je vllai më i mrekullueshëm në botë. Pranvera ndihet shumë mirë, tash më kërkon që ti të shikosh jetën tënde, të mos e kesh më kokën pas tek Pranvera, derisa ti plotësohet edhe dëshira. Ajo është e pastre, ka rreth 2 vite në Tiranë, siç jeni të gjithë bashkë, ka aplikuar për një kredi të butë, shanset janë të mëdha, thot ajo, edhe pse shpresa e Pranverës nuk është kaq optimiste sa të gjitha kriteret që ajo plotëson. Ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi përsëri në pjesën e tretë dhe të fundit, ku flet paneli i profesionistëve tonë. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Hapësirat publicitare na bëjnë të njihemi më mirë me personazhet tonë dhe ashtu siç tha edhe avokatja zonja Nixhi Beqiri, shikojmë një performancë të jashtëzakonshme të kësaj vajze, e cila të gjitha nevojat e veta personale nuk mund t'i kryejë e vetme. Megjithatë, luku i saj është për të përshëndetur ditën e sotme, ka respektuar të studio, por edhe në jetën e përditshme. Besoj se Pranvera është e tillë, apo jo? Shumë faleminderit, është e vërtetë. Na ke bërë përshtypjen në fakt me performancën. Si çdo vajzë që do të kujdeset për veten e saj, edhe ti e ke këtë dëshirë, apo jo? Kush ti plotson këtë dëshirë aty? Në bashkëpunim me Ervinin i ke? Jo, më tepër me mamin. Me mamin, është mami që? Po, do më thënë që i marrë një mendim, por deri diku pastaj edhe mosha, se edhe mosha bën veten. Me motrat ndan dëshira, pasione? Shumë. Shumë me motrat, a jemi? Vetëm vjekesi i kam pak larg. I ke pak larg. Sa shpesh takohesh me ta? Vetëm me këta këtu në Tiranë që takohen, por se të tjerat janë larg. Njëra është në Greqi, tjetra vogla ka ikur në Itali, ka tash 3 muaj. 2 kam në Burel, fshat. Edhe kështu, po je e lidhur? Po. Me teknologji si e? Mirë. Mirë? Tani do kaloj tek zonja Nixhi Beqiri, ishte një histori që ndoshta duhen minuta dhe orë të tëra për të folur me detaje në fakt për historinë e Pranverës, por Pranvera ka përzgjedhur të tregoj kaq ditën e sotme në këtë studio, kërkonte të përcillte një mesazh tek Ervini, ajo u emocionua,
Gjithsesi ishte Ervini ai që përcolli një mesazh tek Pranvera që ishte krenar për këtë motor që ka dhe normalisht Pranvera e ka bërë krenar Ervinin për shkak të karakterit që ajo ka dhe performancës që ajo ka. Një njeri i jashtëzakonshëm apo jo. Janë të rralla vajzat në moshën e Pranverës, por edhe në kushtet e Pranverës të japin mesazhe të tilla apo jo. Unë dalë pak nga misioni për cilën vi këtu. Edhe e bëj me shumë dëshirë këtë gjë, sepse nuk e shikoj thjesht këtë emision të konturuar në një problem ligjor apo psikologjik, sepse faktikisht në jetën reale, çdo lloj fenomeni, çdo lloj veprimi, çdo lloj akti, çdo lloj marrëdhënie ka anën e vet shpirtërore. Do me thënë, unë e konsideroj që është një qenie që ka një mendje, ka një shpirt, dhe nuk vepron dot pa patur këto dy element të rëndësishëm. Më frymëzoi rasti Pranverës për ta evidentuar pak që megjithëse është pak ndryshe nga të tjerët për aftësitë që ajo ka, është totalisht e kuruar me thonjë shumë të bukur, me bijut e dura, me flokët e kreu bukur, e kombinuar në ngjyra, çka do thotë që nëse një femër bën përpjekje edhe në kushte vështira, ajo mund të jetë shumë prezentabël, mund të jetë shumë e këndshme dhe në ambientet ku ajo është. E ka shoqërinë të kufizuar dhe unë e mendoj këtë gjë, sepse është pak e kufizuar në aftësi, po jo se mendja e saj dhe bota e saj shpirtërore e kufizojnë në marrëdhënie me njerëzit e tjerë. Kështu që është shumë normale që nuk ka shumë kontakte, sepse dhe njerëzit e tjerë që kanë mundësi të tjera, aftësi të tjera, kanë marrëdhënie pune shoqërore e tjerë, përsëri ne jemi në një botë ku njerëzit bëjnë kujdes në përzgjedhjen e shoqërisë, edhe ndoshta ka dhe një tendencë që të tërhiqen, të jenë më të sigurt në veten e tyre në pak lidhje se sa në shumë lidhje. Kështu që nuk është një gjë negative tek Pranvera, por kundrazi është shumë normale, sepse këtë gjë e bëjnë dhe të tjerët. Tani dua të kaloj ke ana tjetër. Pranvera është edhe optimiste dhe shpreson, po dhe pesimiste. Në lidhje me kredinë e butë, vetë i ka plotësuar të gjitha dokumentacionin e duhur. Nuk më pëlqen jo thjesht për Pranverën, po dhe për të tjerë, që shumë herë dhe në rrjetet sociale thonë nuk ka punë, pa lek nuk bëhet kjo gjë, po si fut e zarfin në dorë nuk bëhet e tjerë. Faktikisht ne duhet të qytetërojemi, duhet, ose si thot populli, të ftillohemi, që duhet të konsolidojmë një shtet ligjor, dhe shteti nuk e bëjnë thjesht institucionet e shtetit, po e bëjnë njerëzit të cilët kanë peshën për t'ju nështryuar këtyre ligjeve, por kur shohin që shkelet ligjit, për ta denoncuar shkeljen e ligjit. Natyrisht që qarkullojnë ide të tjera që mos pagove nuk fiton gjë, por jo i plotson kushtet, në qoftë se shikon që ka hezitim, sepse nuk tha që kish një rast konkret, ose ka parë diçka konkrete. Ezitoj ta thoshte ndoshta në emision, dhe unë nuk kom ngula. Po s'ka pak mundësi të shoh dhe dikë tjetër. Unë e arsyetoj që, më thënë, është më tepër një lloj ide që qarkullon. Ajo e dha momentin kur nuk ka pasur besim. Personi që ka pritur, ka plotësuar dokumentacionin dhe i ka dhënë shumë shpresë në momentin kur ka shkuar për t'u interesuar Pranvera, nuk është paraqitur dhe nuk i ka kthyer një përgjigje. Jo shmangur. Shmangja thot vetë. Po, i lë të dyshojnë. Atëherë jo vetëm për Pranverën, por dhe për të tjerë që kanë lidhje me institucionet shtetërore. Duhet të mësohen të shkruajnë. Domethënë, kur shikojnë diçka që nuk ecën drejt, kur shikojnë diçka që zvaritet dhe aq më keq kur zvaritet për qëllime korruptive, për ta detyruar, për ta vënë në presion, për të paguar në dorë, atëherë të mund të shkruajnë deri tek përgjegjësi atij institucioni, drejtori, kryetari bashkisë, kryeministri, prokurorisë, pra ku të jetë e mundur atje ku e mendon që, domethënë, merr zgjidhje problemi. Sepse këtë gjë po thuhet për ditë nga ato që drejtojnë këtë vend, që denonconi korrupsionin, dhe nëse kalon një herë pa vëmendje, është pikërisht ky shtet që duhet i vëjnë në pozita pune të gjitha institucionet dhe ata që punojnë në administratën publike, në mënyrë që të jenë në vendin e dur, të jenë në punën e dur, në mund që të kryejnë punën për të cilën ata paguan. Kështu që këto janë gjëra që do marrin një përmirësim gradualisht. Kështu që Pranvera, pa hezituar as pak, duhet i shkruaj. E mendoj që i takon që ta marri një kredi të butë,
por doja të thoja edhe diçka tjetër shumë të rëndësishme. Natyrisht që ana sentimentale Pranverën, vetë jeta, vetë kushtet e saj, e kam bërë që të ketë feblesa, të ketë dobësi më shumë se sa një person tjetër. Por natyrisht njeriu ka anën e vetë emocionale, por një inteligjencë në anën emocionale e bën shumë, si thuash, më me përsi ndaj të tjerëve. Nëse njerëzit kanë një inteligjencë që lidhet me diturinë, me kulturën që merr, është një anë tjetër njeriu që ka të bëjë me inteligjencën emocionale. Që do thotë, njeriu duhet të vetë edukohet kur nuk edukon familja që në vegjëli, që të mësohet edhe të ri vetëm, të mësohet dhe të sakrifikoj, të mësohet dhe të duroj, sepse je mirë, mund të ndodhi diçka që je detyruar të rish. Më falë për një karrike që si që është Pranvera, fatkeqësisht, po ja që kështu ta sill fati. Pra, janë disa gjëra që lidhen me inteligjencën emocionale, janë disa cilësi që njeriu duhet të edukojnë. Ne flasim shumë në shoqëri për edukimin, si thua, qytetar në përgjithësi. Flasim për rëndësinë e shkollës, flasim për rëndësinë e librit, të kulturës, por harrojmë, dhe kjo është një, si thua, një thirrje e kohës. Zhvillimet e sotme kërkojnë si domosdoshmi që njeriu të zhvilloj inteligjencën emocionale, të frenoj vetën kur duhet. Do më thënë të frenoj, mundet jetë keq, mundet të ketë në stres, të jetë i frustruar, por është një ambient publik, nuk mund të bërtasi. Është në autobus, nuk mund të flasë në telefon me zë të lartë, nuk mund të dali nga shtëpia një ditë, nuk do dali. Nuk mund e do që të situash të shkoj të luaj me shokët, ka bërë një gabim, ai fëmijë nuk duhet, po shkojnë të tjerë, ai s'do shkoj. Do shkoj në supermarket, nuk duhet të blej 5 gjëra, duhet blej vetëm një, që thot prindi, duhet të edukohet. Pra janë inteligjenca emocionale është shumë rëndësishme në edukimin familjar. Fillon që i vogël dhe vazhdon për të gjithë jetën. Në këtë drejtim secili ka për të korrigjuar, secili i bën një thirrje vetës, çfarë duhet të bëj unë në mënyrë që unë të zotëroj vetëm edhe kur jam vetëm, edhe kur nuk më plotësohen dëshirat. Ju referove pikërisht këtij momenti duke marrë parasysh lidhjen që ka Pranvera me vllain, apo jo? Më sa kuptova. Po, për atë doj. Nisë pikërisht nga veprimi suicid që ka bërë dyer Pranvera në nisje të kronikës së gazetares Odeta Dume. Ato fjalë kemi përmbledhur pikërisht se kështu e nisi letrën Pranvera drejtuar emisionit me Zemër të Hapur. Unë doja të kapja 2 gjëra. Me këtë që thash dhe ndoshta ishte rasti që e spjegova pak më gjërë. E para për Pranverën dhe kategorinë e njerëzve që janë pak ndryshe nga të tjerët, që duhet të vetë edukohen emocionalisht më shumë se të tjerët. E dyta në dobësinë e Pranverës që thotë do ta marrë këtë kredi, me idenë që një ditë do t'ja lëj vllait të vet. Është një gjë normale, por me idenë së pari që ajo të jetoj se ka jetën e vetë. Vitet e ti më të bukura dhe ka sakrifikuar dhe shkollimin e ti. Ai se ka filluar akoma jetën. E para njeriun i bëj thirrje atij që të mundet të bëj një kurs profesional, të marrë një profesion, që të mundet të ketë një punë të tillë, ashtu si mjaft të rinj në Shqipëri që nuk mbarojnë do studimet, por mund të kualifikohen, mund të marrin një profesion të caktuar, të mund të ketë ardhurat e tij dhe ai të blej me lekët e tij një shtëpi vet dhe Pranvera ta gëzoja atë shtëpi. Edhe një ditë, kur mos jetë Pranvera, le t'ja jap vllai vet, nuk ka asnjë problem sepse është një gest i lartë, shumë fisnik, është një shenjë i kthimit të asaj dashurie që vllai i fal motrës. Po mbi të gjitha unë përgëzoj vllain e Pranverës që është kaq i lidhur me motrën, që i shërben asaj, që i fal kaq shumë dashuri dhe që sot foli po ashtu me aq shumë dashuri për motrën e vet. Po si do t'ja bëj Pranvera ku një ditë vllai të shikojë drejtimin e tij dhe jetën e tij? Pranvera... Si do jetë kjo shkëputje? Shqipëria edhe do zhvillohet. Pranvera si takon të ketë një kujdestar. Me një sasi lekësh që nuk janë pak për të jetuar Pranvera, ma merr mendje që i vinë ndihmë kjo prindërve, ose vllajt kur nuk mundet, e kuptoj shumë mirë këtë gjë, por natyrisht që kanë detyrimin për t'i vënë dhe një kujdestar, të cilën e paguan shteti në mënyrë që t'i shërbejë që ajo të jetojë normalisht si gjithë të tjerët. Janë bërë goxha përmirësimi me ligjin e miratuar në dhjetor të vitit kaluar dhe gjithnjë, duke patur parasysh evolimin e problemeve, në të njëjtën kohë dhe evolimin e shoqërisë sonë, në të njëjtën kohë dhe rritjen e buxhetit të shtetit,
marturit, natyrisht që do ketë zgjidhje shumë herë më të mira, dhe kur kemi personin e dur i cili bën përpjekje vetë, kjo është, si thua, shumë e garantuar që duhet tek pjesa kujdestarit dhe mentalitetit të shoqërisë shqiptare që pikërisht lekët që merr kujdestari duhet të mbeten brenda familjes dhe gjithmonë gjendet një kujdestar edhe pse nuk është i duri ndoshta brenda familjes, por duan që këto para të kujdestarit të mos dalin jashtë shtëpisë. Por sepse tek ne nuk ka një praktik, nuk është krijuar një praktik juridike. Natyrisht që institucionet që varen nga Ministria e Mirëqenies Sociale verifikojnë dhe në rast se kur ka abuzim që me lekët, domethënë që merr kujdestari, mbahet edhe gjithë familja dhe nuk shkojnë për personin për cilën domethënë është akorduar dhe ajo shumë, natyrisht që ka raste që me një vendim edhe i hiqet ajo. Në Shqipëri nuk ka filluar këto praktika në mënyrë që ajo të mos konsiderohet, kujdestaria mos konsiderohet si një privilegj. Po, do më thënë, ti ke privilegjin për të marrë, si thua, të paguesh, të marrësh ato lek, por që duhet kujdesesh totalisht. Duhet ta justifikosh atë lekun që merr. Dhe që natyrisht njeri që është jashtë dhe familjes, ndonjëherë ka më shumë përgjegjësi, sepse ato përzgjidhen. Janë njerëz që janë të arsimuar, që kanë dhënë prova që janë dashamirës ndaj kategorisë të njerëzve që kanë vështirësi, që sakrifikojnë nga vetja e tyre, që nuk falin thjesht, domethënë si thua, punën e krahut, ose vëmendjen për ta shtyrë me karrocë, por njëkohësisht falin dhe nga shpirti i tyre. Kështu që këto përzgjidhen. Unë kam parë praktika të tilla në botë, edhe si thua ata e quajnë praktika të tilla në Shqipëri, po janë të rralla. Janë të rralla. Edhe ato e quajnë si thua që bëjnë një vepër humane, si thua që Zoti do t'i shpërblej për atë lloj dashurie dhe vëmendje që tregojnë ndaj njerëzve të tillë. Edhe në Shqipëri po evolojnë, ne kemi raste shumë të bukura dhe ma merr mend do evolojnë dhe shoqëria shqiptare do vi në, si thua, në atë stat që qëndrime ndaj njerëzve ndryshe, ndaj kësaj kategorive, do t'jenë, si thua, me vëmendjen shumë herë më maksimale se sa janë aktualisht. Ky 2 vjeçar i mbritjes së Pranverës së bashku me familjen e saj, me nënën, me babain, edhe me vllain drejt Tiranës, drejt metropolit, e ka bërë që t'jenë 2 vitet më të vështira të jetës së saj, sepse i duhet që me pensionin e saj të invaliditetit, ajo të paguaj qëran dhe të përballojë çdo shpenzim që mund të ketë familja e saj dhe ajo vetë. Vllai madje nuk ka gjetur dhe ti ishe drejt për drejt punë në Shqipëri, por ka tentuar të gjej punë në Greqi dhe ka shkuar dhe ka shfrytzuar atë 3 mujor në shtetin grek. Dhe ndoshta këtu është menduar gjatë vllai për të emigruar përsëri dhe përsëri kërkoi punë, se ka ndoshta më të lehtë të gjejë një punë atje se sa në Shqipëri, sepse Ervini e tha është munduar. Ky 2 vjeçar është kalimtar për të gjithë apo jo? Dhe 2 vjeçari i parë, ndoshta edhe 5 vjeçari i parë, është një problem i madh për të gjithë apo jo, avokate? Unë e mendoj që Pranvera pakta për këtë familje. Faktikisht Pranvera është e gëzuar që ka ardhur në Tiranë. Është e gëzuar. Sepse edhe nëse ekonomikisht mund të ketë diçka vështirësisht, shpirtërisht, mendërisht, ndjet më e hapur, ëndron më shumë, shpreson më shumë, tani shpreson të marrë dhe një shtëpi më vete, ta mobiloj bukur, ndoshta të ketë gjëra ku ajo vë dorën e vet më shumë se sa ke shtëpia e babait dhe nënës vet. Janë gjëra që vijnë nga dora e saj, nga mendja e saj, qoftë në gatim, në arredim, qoftë ndonjë hobi që ka, në të shkruar, në të lexuar, në të pikturuar, domethënë do ta ndjej veten shumë herë më mirë. Natyrisht njerëzit duhet ta kenë të qartë se ndonjëherë lakmojnë që në vitet e para ti kenë të gjitha, nuk arrijen të gjitha. Kështu që Pranvera me inteligjencën e vet, unë e spikata, e mendon që më mirë do bëhet, edhe do të jetë e sigurt që edhe më mirë do vinë gjërat. Natyrisht sot ndoshta dhe ndonjë nga bashkia e ka dëgjuar rastin e Pranverës dhe ma merr mendje që do ndërhyj dhe më shpejt. Janë njerëz shumë të mirë, kanë bërë gjëra të tilla shumë të mira. Uroj dhe për Pranverën ta ketë dëgjuar me shumë vëmendje dhe të marrim një lajm të mirë, të mundet t'i afrohet ajo kredi e cila do t'ia ndrojë jetën Pranverës. Ta shpresojmë për të kaluar nga avokate tek Katerina, sepse po bëjmë gati një lidhje të drejtë për drejtë telefonike dhe me Ervinin, sepse e mbytën emocionet Pranverën dhe nuk arriti të thoshte diçka. Patjetër kam një pyetje kam ruajtur për Ervinin. Ti e ke ruajtur për Ervinin, ndërkohë që ku do ta kanalizojmë pikërisht Pranverën? Çfarë ka nevojë ajo emocionalisht
nga ty ditën e sotme si psikologe Po bëj një fushës? analizë të përgjithshme. Pikë së pari gjithë përmendëm në këtë studio se Pranvera është një person i mbyllur, një personalitet i tërhequr dhe e mbyllur. Nuk është as pak ashtu. Sepse Pranvera është një vajzë që shprehet. Është një vajzë që ka ëndra dhe guxon për të realizuar ëndrat e saj. Ka një shëndet mendor shumë të fortë, ka një gjendje psikologjike shumë të mirë. Një person i cili është i mbyllur ose i tërhequr nuk mund të flasë rrjedhshëm si Pranvera, nuk mund të ketë të qarta idetë e veta. Është vazhdimisht në një gjendje depresive. Pra, ne përmendëm kur Pranvera ka bërë dhe duhet ndalë këtu 2 herë tentative të vrasje, duhet më përshkruash pak ato momente për të kuptuar pak më tepër në lidhje me emocionet e tua, sepse duket qartë që vërtet shëndeti mendor është shumë i mirë, por emocionet e saj janë vërtet të dëmtuara për shkak të problematikave që ka, është më se logjike. Më përshkruaj pak me 2 fjalë, domethënë emocionet që ke përjetuar. Vetëm na thuash ku kanë qenë. Shkaku që ty të ka çuar për të bërë vetvrasje, për të bërë tentativë. Tek saporia vetëm, domethënë në shtëpi, edhe isha në mendime. Ke qenë krejt e vetme. Po, në mendime shumë, si ta them të thella. Mendimet normal të çojnë mendimet negative. Se si do varioj jeta në vazhdim, duke pas parasysh që kur morëm një formular të shtëpisë për ta plotësuar, aty kam mbetur, si ta them, e shëkuar, se si do plotësohet ajo tani. U hasa me një vështirësi me qartë. Shumë e jashtëzakonshme. Edhe pse shumë e guximshme dhe fortë. Aty do më thënë, bazohem, edhe si do më thënë do ta... E ardhë me analizën e ta ardhës gjithmonë e ka friksuar, aty ka qenë momenti që jam trunditur, thotë. E frikson, edhe pse ajo është e guximshme, edhe pse ajo ka mbështetje, sepse ka personat të tjerë të cilët mund të jenë me aftësi të kufizuara, por nuk kanë të njëjtën mbështetje siç ke ti vllajin. Nuk e di, duhet të kesh një marrëdhënie shumë të mirë sepse ti përmend vetëm vllajin me motrat. Jo, ka dhe me motrat, po. Patjetër, është një dhuratë nga Zoti dhe aq më tepër mbështetja që ke, dashuria që ke me vllajin, ti mendon për të ardhmen e vet, pak më parë përmendet se jam një pengesë për të. Por vllai jote deklaroi shumë qartë se ai e bën me shumë dashuri gjithçka, ai do të qëndron me ty, nuk është e domosdoshme që ai duhet të dalë me shokët me patjetër çdo ditë, çdo orë dhe ai të ndjek kënaqësi. Ai merr kënaqësi me ty. Ti mund të ishe shumë mirë, mund të mos kishe asnjë problem fizik dhe sërish ai do ndjente kënaqësi. Këtë duhet ta kesh të qartë sepse shikoj një problematik. Si që mendon ai për mua, ashtu duhet t'ja rikthej. E kuptoj. Ashtu tepër dhe përmend edhe shtëpinë, kërkon t'i japësh një falënderimi, por Pranvera unë duhet të kesh diçka të qartë. Vllai nuk qëndron me ty vetëm për shkak se do të mbështes. Dhe në momentin që ti do ishe shumë mirë fizikisht, nuk do kishe probleme. Vllai do qëndronte me ty. Ka duhet ta kesh shumë të qartë. Nuk duhet të jetë kjo problematika e jetës tënde. Dhe ardhmi aq më tepër, siç e përmendi dhe avokatja, gjërat kanë ndryshuar, do kesh një kujdestar dhe aq më tepër mendoj që duhet të ketë një shërbim psikologjik e falas. Po, ndërkohë që ti këtë shërbim psikologjik falas nuk e ke, apo jo? Nuk e ke dhe nuk e ke kërkuar, apo jo? Jo. Diçka dishe ti thoje, po, psikologës, më thuaj. Në lidhje me vllajin. Po, në lidhje me vllajin, gjithmonë me vllajin. Dhe me veten tënde. Vetëm këtë pra, për punën që unë nuk dua ta pengoj. Kjo është. Ti nuk e pengon. Sepse ne jemi 6 motra, nuk është i lidhur me të 5-ta tjera sa është me mua, ose sa më kushtohet mua. Duke qenë se gjithmonë nuk është se ja humbën kohën apo ja e pengojnë. Kanë atë afrimitetin për vllajin. Atëre, vëmendja që një njerëzore është e tillë, domethënë është e ndjeshme, gjithmonë vëmendja jon shkon te personat cilët kanë nevojë për ne. Dhe për këtë arsye ai është më tepër i lidhur dhe të jep mbështetje. Por kjo nuk do të thotë që dashuria nuk do ishte e njëjtë. Jo, dashuria normal që po, por kjo humbja tjetër, kjo më pengon mua kundrejt. Nuk është as pak pengesë dhe po të shpjegoj, domethënë po e përmend disa herë, është dëshira e tij për të qëndruar me ty. Dhe në momentin kur ti mund të ishe e aftë për veten tënde, mund të isha në punë, mund të bëje një jetë normale, gjithsesi ai do qëndronte pranë, do kishte një dëshirë sërish të pinte kafen me ty, të shkonte të udhëtonte me ty, do ishte e njëjta dëshirë që vllai të qëndronte me ty. Megjithatë, Katerina, ti më thej që Ervinit kam një pyetje të drejtë për drejtë për t'i bërë. Ervinin e ke në lidhje telefonike. Ervin, të përshëndesim edhe një herë. Gjithashtu dhe juve. Psikologja kërkon të të bëj një pyetje, po Katerinë. Përshëndetje Ervin. Së pari të përshëndes për këtë gest human që bën ndaj motrës tënde, për dashurinë, për kohën që i përkushton. Atëherë ne këtu kemi parë një lidhje shumë të fortë emocionale mes ju të dy si motër dhe vëlla. Përgjithsisht ndodh që motra dhe vllai të kenë një lidhje, por kjo juaj është pak sa e veçantë.
Atëre, duke parë se Pranvera është pak e shqetësuar në momentin se ti do të largohesh për të siguruar jetën, unë në këtë studio do kisha shumë dëshirë çfarë premtimi do jepje sot Pranverës dhe përpara teleshikuesve. Unë motrës do të jap një premtim që do të më ketë gjithmonë pranë. Nuk do ta las fjalë vetëm, do të bëj gjithçka që do një sekond, një minutë, një orë, gjatë gjithë jetës do të jem ata. Edhe kur të ke shkrijuar familjen tënde, Ervin? Patjetër. Ky është premtimi më i bukur që mund t'i bënte Ervini. Ne kemi ardhur në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj të dyjave për prezencën në këtë studio, për komentet e jashtëzakonshme. Vazhdon qëndron Ervini në lidhje telefonike, edhe pse emocionuar, Pranver, ai apeli për cilin ti ke ardhur ditën e sotme, ai surpriza e këndshme që ke për Ervinin. Mund t'ia thuash sot 2 fjalë Zemra? Këtë vështirë? Në lidhje forca. Fjalët për vëllain nuk kanë fund. Është arsyeja pse jetoj. Do e falenderoj për zemërsisht, për kushtimin dhe vëmendjen që ka ndaj meje. Ervin, e dëgjove? Po. Është arsyeja e vetme përse jeton Pranvera. Ti je arsyeja dhe të falenderon për gjithçka që ke dhënë deri në këto momente edhe në këtë transmetim të sotëm. Faleminderit që ekziston, thot Pranvera. Zonë motë, si thënë që deri këtu nuk kam bërë asgjë, këtu tutje do të bëj edhe më shumë për atë, do ishte edhe jetën që po ta jap, dhe jetën që do kisha do të japsha për ata. Është gjëja më e shtrejtë që kam. Pranver, e ke emocionuar pafund, i ke dhënë emocionin në më të bukur, ky do mbetet një kujtim i bukur për të dy. Faleminderit Ervin për prezencën tënde në këtë studio me anë të telefonatës. Falenderoj edhe Pranverën. Besoj se ke marrë emocionet më të bukura në jetën tënde, do mbetet një kujtim i jashtëzakonshëm. Faleminderit që ishe me mua në këtë studio, të më rikthesh ndonjë ditë së bashku me Ervinin, por edhe me lajmin e mirë e marrjes së kërdisë së botë, apo jo? Shumë Ta shpresojmë këtë gjë? Optimiste, bas transmetimit. Shumë faleminderit. Faleminderit ty Pranver që të kisha në këtë studio, faleminderit edhe ju mi që na keni ndjekur. Vazhdoni të na shkruani në faqen tonë të Facebookut. Emisioni me Zemër të Hapur, jepni mendimet dhe opinionet tuaja. Ndërkohë në këtë faqe Facebooku bëni denoncimet tuaja për të kthyer personazhet të kësaj studioje. Të gjithë ju që nuk na keni pasur mundësi të na ndiqni drejt për së drejti në televizionin News 24, na gjeni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Njëkohësisht, Agjencia e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online. Bashkë takojmë nesër në mesditë. Deri atëherë, miru takofshim.